Tirana do të ketë bulevardin e ri, por jo si pas projektit të ish-kryetarit Basha. Erjon Velia i sapo zgjedhur në krye të bashkisë më të madhe të vendit, deklaron se kryeqyteti do të ketë planin e hartuar nga ish-kryebashkiaku Edi Rama. Pas negociatave intensive në mesjavë me studion angleze për zgjatimin e bulevardit, është në dakord që të rikthehet plani origjinal iniciuar nga Edi Rama, kur drejtonte Tiranën. Sipas Veliait, ky plan përfshin një park natyral në mes të Tiranës, duke sjell gjelbërim 6 herë më shumë se ai i parkut Rinia. Ky vendim është gjithashtu dhe pjesë e premtimeve të fushatës nga Veliai. Më në fund kemi një lajm të mirë për gjitha të ndërprerjet që kemi pasur për çështjen e bulevardit të ri edhe të lumit të Tiranës. Arritëm me sukses të negociojmë me kompani britanike, e cila është firma e arkitekturës që ka konceptuar bulevardin e ri, që do të kthehemi në idenë origjinale, në idenë origjinale që nënkupton një park qendror në mes të zonës së bulevardit të ri, çka i rrit vlerën komunitetit, është edhe premtimi ynë publik për të shtuar parqe dhe jo hapësirat ku ndërtohen. Me ndryshimin e këtij projekti, duke futur konceptin e parkut qendror në mes të gjithë projektit bulevardit të ri, në të ardhme përveç këtyre ndryrimeve emergjente do të siguroj ndoshta parkun më atraktiv të quajtur bulevardit të, ku bulevardi i ri i Tiranës bashkë me zonën e lumit të Tiranës do të jetë një nga zonat rezidenciale dhe zonat komerciale më interesante të qytetit tonë. Erjon Velia bëri publik projektin e ri ndërsa inspektoi punimet në lumin e Tiranës, punime që synojnë frenimin e përmbytjeve që përsëriten çdo dimër në këtë zonë. Ashtu si dhe herë të tjera, Velia i zgjodhi të udhëtojë me autobusin e linjës së Laprakës për të konstatuar nga afër edhe problemet. Është një lajm i mirë për banorët e zonës, të shtohet një park i ri, edhe me lumin, edhe me parkun qendror të bulevardit. Është gjithashtu një lajm i mirë për gjithë ata që kanë pronë, do të ketë një rritje të vlerës pronës edhe truallit në këtë zonë, çka do të bëjë që të mirat ekonomike të Tiranës të shpërndahen jo vetëm në qendër, po edhe në zona që deri di ishin periferike. Projekti për zgjatimin e bulevardit të Tiranës prej kohësh ishte kthyer në një moll sherri mes bashkisë së drejtuar nga Basha dhe qeverisë. Basha akuzonte kryeministin Edi Rama se bllokoi qëllimisht këtë projekt, ndërsa qeveria konsideronte një projekt klientelist. Ndërkohë, më herët kryebashkiaku Erjon Veliaj ishte në njësinë 11, ku prezantoi administratorin e ri të kësaj njësie vendore, Gentian Arapin.